Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në sekretet e portokallis. A keni qenë ndonjëherë prapa kuintave të një spektakli? Në dhomat e grimit, në zyra, aty ku lind dhe zhvillohet procesi. A i keni vrarë ndonjëherë mendjen se si lind një ide? Se si shkruhet, mësohet, përvetësohet, provë pas prove. Dhe hera herës shkakton edhe debate, por dhe humor. Por ju nuk e shikoni dot, sepse nuk jeni aty prapa, aty ku zhvillohet gjithçka. Pikërisht për këtë do të flasi edhe ky emision më i ri që starton sot në Top Channel për trupën e portokallis. Se si e përqafon suksesin e këtij spektakli, që një sot dhe do të vazhdoj 12 javë resht. E hapim me atë që e nis këtë spektakl, me Salsano Rapin. Salsano, si të kam? Mirë se erdhe. Jo, e pra, mirë se erdhe, se ti e i zot i shtëpis. Unë jam i ftuar. Si të kam? Mirë, shumë mirë. Si shkojnë punët tani që mbaroi gjithçka? Tash ti fillon sekretet. Tani fillon sekreti? Po, fillon sekreti. Ti ke, nuk e di se sa vite u bën, që ti e hapë. Nuk e di, unë nuk kam parë ndonjëherë Florin të hapi portokallin. Vetëm ti e hapë. Po. Nuk u mërzite? Ti po fjetë për atë që përpara se të filloj portokallia. Sepse ky program fillon përpara se të filloj. Ajo, po e po. Se publiku nuk e di, po portokallia nis para se të dali Salsano. Ose mësak, del Salsano, pastaj del prap Salsano. Po, këtë nuk e kam parë të gjithë njerëzit. Këtë para se të dalësh. Këtë kam mundësi ta shohim vetëm ata që janë sallë. Dhe pikërisht kjo është ajo pjesa kryesore e fillimit të një spektakli. Po mëson është shumë e rëndësishme, sepse e para punës ky bashkëbisedim me publikun që bëhet përpara se të filloj shfaqja kur unë dal, është, unë e them gjithmonë këtë që ju jeni gjysma e suksesit tonë dhe gjysma e suksesit për portokallisë është pikërisht publiku i sallës. Po çfarë thua aty? Çfarë thua? Me Po çfarë nuk them? E mban mend çfarë ke thënë aty ndonjëherë? Thua të njëjtat gjëra apo në përgjithësi them të njëjtat gjëra? Por her pas here ndryshojmë sepse tashmë na është bërë traditë që publiku her pas here e përsërit ardhi në sallë. Po pse e bën? Pse e bën? E ka një truk kjo? Gjëja kryesore. Apo ke qejf ti të dalësh aty edhe? Jo, është e rëndësishme sepse publiku do të jetë partneri i këtij programi. Jo vetëm për këtë program, në përgjithësi publiku duhet po të se publiku bëhet partneri i programit, sigurisht që suksesi është i plot. Do të thënë, e para punës që unë dal dhe e testoj publikun se sa i mirë është. Duke krijuar situata me humor, e kuptoj se sa ai mund të reagojë nga kjo gjë. Do të thënë ti e nxjerr nga frigoriferi. Unë e nxjerr nga frigoriferi, po nëse e shkrin pak. Nëse është dimër, e nxjerr. Nëse është dimër, po. Nëse është kështu pranverë, unë e nxjerr nga gjethet. Ah, falukusha. Partneriteti i publikut në spektaklin tonë është shumë i rëndësishëm. Do të thënë duke u bërë pjesë e spektaklit, do të thënë me reagimet e batutave, me të qeshurat, me bashkëndimet her pas here, ky spektakël merr një formë plot. Partneriteti është i rëndësishëm. Po ka pasur një rast, më fal, që publiku, sado që ti i ke folur prap, ishte si i themin ne dru, nuk lëviste. Ka pas raste, janë të rralla këto raste, por ka pas raste kur publiku ka qenë dru, jo me arshash, po dru që nuk lëviz. Në fakt, kjo është shumë e bukur, sepse kur dalë unë për të bërë këtë ngrohjen e publikut, të gjitha aktorët janë mbrapa dhe presin si do reagojë publiku. Do të thonë, janë predispozuar ta kuptojnë që ose ai miq që ka sot, ne do të japim maksimumin. E nuhasin nga reagimet e menjëhershme, do të thonë. Kështu që edhe ata bëjnë pjesë që pa filluar shfaqja, edhe aktorët janë pjesë e asaj që do ndodhë me publikun. Kështu që ne kemi fatin që kemi edhe dy ditë shfaqje, të premtën dhe të shtunën, edhe publiku është i ndryshëm her pas here. I premtës mund të jetë më entuziast dhe i shtunës mund të jetë më pak entuziast, ose qëllon që dyja netët është publiku i zjarrt, edhe është vështirë bile për të zgjedhur se kë shfaqje do dali, kush shfaqje do dali në transmetim të dielën. E bën dot portokallin pa publik fare? S'ka shanse. Nuk ka shanse. Jo. Do jetë një dështim i plot. Ja e ndjekim pak se nuk i mban mend gjitha gjërat. Ja shikoj vetëm. E martuar ti? O pyta. Nuk je? Beçare? Cuna mos e lçoni. Që e ka zgjuar. Jemi ca beqarë aty brenda ne.
Ledjo Lago për shumë dhe shbeqar. Edhe rikjë ditë i kërkon, ma të stomat të në tonë, s'ka në i gosë njërë më punë. E a kësurë gjithë ditë. Nuk e njef Ledjo Lago në ti? Ledjo Lago nuk e njef ti? Kusë kjo bjondi që është me Ledjo në mi? Ledjo pas ke dashnore dhe ne nuk e dim? Aji pak shumë. Zdojnë dhe më pëndonë të mua dhe është aji këtu që jam qëros dhe unë tha aji që... Ramadani, aji është. është i madhë. 31 vjeç është Ledjo. U, mështë ata që kënje? Ise 8-7 jeti, nuk diskutohet. 26 e... Për një vit, dhe është kapa. Të më thëmë, dhe është agjeta. Jemi gati për filluar tani? Entuziasme shumë mirë? Vajza që kështë emrin? Leda? Eda! Eda është një vajzë shkëllqyre, i lutem shumë. Ma fokusoni, ta bëjmë foto, ta mbajmë aty ke zyra e portokallisë, që të kujtojmë gjithmonë bisedën që kemi bërë në salë. Të është i përfalë. Ka raste që aty vinë edhe dashnore të ndonjë kolegu? Jo. Se nga doli një bjondë. Zakonisht Ledjo si e dashnore. Në salë që ta drotë. Dhe janë shumë besoj. Ledjës, nuk e di. Unë një 8-9 një. Kë ka qenë një moment shumë interesant në regjistrimet e vitit të ri. Në fakt, mua më kujton një gjë të trisht, për më stënë që shumë e vështirë për mua në atë moment. Ky është një sekret që unë se kam të reguar ndë njëherë. Ma dje edhe familje ime nuk e di këtë sekret, po në këto moment ka qenë një moment kur kishin edhe 3-4 numra për të mbaruar Portokallia. Po i kam parasysh janë oraret e vona që ka Portokallia për regjistrim për vitin e një natës. Edhe në duhet të ndërprisnim pak sepse do bësh gati Flori, sepse kishte policin për të bërë mbrapa. Edhe Altini më thot në radio që sale duhet mbash publikun pak që mos të biri entuziasmi, të regoni gjë, ndërko, pra se të fillon të shfaqa, dhe në fakt, të kishtë ndodhur diçka shumë e rëndë. Atë natë që po registronim, unë mora vesh që vajza ime ushtruan në spital urgjent, të reanimacion. Dhe dilema ishte të dilja në skena, apo mos dilja. Dhe më thënë, ishte shumë e fort dhimbja, edhe ishte shumë e madhe përgjësia për të dalë në skena. Me gjithë, këj profesion kështu është, ne kemi detyrimi para publikut që të bëjmë atë që kemi detyrë të bëjmë, në rasin tonë të bëjmë për tjeshë publikun, ndërko që dhimbja shumë e madhe, ti nuk e ditë sa do ndodhi me vajzën ti me të rasë në spital, që ishte shtuar urgjent. Me gjithë, më thash që kështë e moment shumë i vështirë, por po të shikosh, publiku ka qeshur, unë jam entuziast në pamje, por unë e di se si kam qenë brënda. Sekreti jotë, po, sekreti jotë ka qenë ai. Kështu që unë e bra shumë i të tyrën, dhe tani, falë zotit, vajza ime shumë mirë, tani unë e shioj ndryshe këtë gjë, për se emocion që më kryon, kështu që të dyja patën sukses. Spektakli i natës vitit ri, atë natë që kemi gjiruar, dhe vajza ime sot është mashallah. Dhe urojmë vetëm shëndet, edhe ta ketë babin gjithmonë në skenë. Po, e ndjekim pak editorialin? Editorialin? Po, pa tjetër. Filoj kontrolin në Spilej, në Golem, pasaj hop, në Velipoj. U anashkalua Gjiri Lalzit. E më padashit. U shtyra ndi nga... Kusë konë cikë më ndekë, qa është ndekë, deti tjetër? Qa është ajte? Te nga ju ka po nga veri ju? Nga veri ju me. Shëngjin ka? Shëngjin, ka lua në shëngjin. Hop, në tërmi. Ku nga qove o, Sale? Ku ishim të? Kjo ishte shumë bukur. Unë zakonisht bëjmë prova gjithmonë me Xhevin. Kemi një dhomë atje që bëjmë prova, sepse editoriali shumë rëndësishëm për fillimin e spektaklit që duhet me entuziasm, duhet i sakt. Edhe gjithmonë që bënim prova, e harroja në Spillen. Por, kishe Xhemi në ty? Po, Xhemi është fantastika. Xhemi të kujton çdo gjë, jo vetëm mua, edhe aktorëve tjerë. Mua rrallë më kujton, po më kujton dhe mua. Edhe, nuk e kujtoja dot në botë, e tha, mi po gjatë prova, se tha, hajtë se është probleme, marrë veshtë. Dhe e pesë e qatë ndodhi, që si e ka i deti tjetër si e ka, nga mezi e poshtë, apo. Kështu që kjo është një moment... Jo shumë i mirë për nga anë profesionale, po ja që ndodhe kështu. Êshtë fat a kështë Xhemi në të? Po shumë fat është. Jo nuk po them, se
Po, të kesh Gjemi në gjitha fund. Gjemi është fat, po, them si partner, si kolega. Është partner shumë mirë. Ma dje mënyra se si punoj me Gjemin është shumë interesante, sepse Gjemi ka një veti që më shumë mban mend tekstin tënd se sa të vetin. Edhe gjithmonë thotë që, dëgjoj, ke parasysh se ke këtë dhe këtë. Mbaj mend këtë gjë. Edhe pastaj thotë, po, si e kisha? Do të thotë se predispozuar që të mësoj tekstin tënd. Po gjithsesi është shumë Gjemi ka një gjë shumë natyrale. Gjithmonë është logjika brenda, asnjëherë nuk e ndryshon logjikën, se pas herë ndonjëherë aktorët kanë dhe përshtypjen, kanë dhe këtë pjesën e të mësuarit përmend që dhe nuk e din çfarë thon ndonjëherë nga shpejtësia e të mësuarit për shkak të. Po nuk i ka veset e aktorit. Nuk i ka veset e aktorit. Kjo është gjë e mirë. Po është shkëlqyer. Kjo është gjë shumë e mirë që si ka veset. Tani ta ndjekim pak atë monologun që bën ti me publikun? Patjetër. Atë që bëhet para. Atë që s'keni parë kur, të nderuar teleshikues. Un po pik këtë dhe po fluturoj, ju shikoni ç'të doni. Pi edhe të bëft mirë. E ndjekim? Besoj dini këngën Elvana Gjatës, Xhelozia ka ajo? Ta ra na na no na no na ta na na na. Ha? Shumë mirë, tash do mësojmë. Tekst është shumë, se vetëm pare mos i hang shikur. Se vetëm pare, jo, e ka, po vetëm pare mos i hang shikur. Dhe njerë, gjithë bashkë. Po vetëm pare, mos i hëng shikur. Mos i hëng shikur, mos i këtëro. Edhe një, tre, katër. Po vetëm pare, mos i hëng shikur. Tani kam katër shenë më të re këtu në Portokalli, por që goditi direkt me të parën. Mirë se u gjeta. Ja, mirë se në e në e. Tani si lindi ideja e katër shenë? Pse su bë 8, 12? 3, 2, 1, po 4. Ne bëm ofertën për 22 persona, se këtë futbolli. Po vetëm 4 pra në. Ne të 4 dinin të mbanin topin dhe shqyqyr zotit, fal zotit, do më thënë, na i ke ti, që arritëm të bëheshim ne të 4, duke për edhe një blerje nga një televizion tjetër, dhe një ri blerje brënda televizionit. Faleminderit, Lani, për e Lani. Po tani verë të shabë bëni si 4, shë apo? Unë shabë në base live, po është e lagja, aty më ke gjithë ditë. Me base live. Si lobotori, pra? Ndryshimi i kësaj katërshe nga Palimiti ku ishit. Ku është? Emri. Palimiti. Por shiko, ne kishim nevojë dhe të strukturoheshim pak, dhe nga gjitha jo lirëshmëri, nga gjitha jo rrumuj që bëheshe të Palimiti, donim të ishim pak më... E donit një shkop. Do me thënë. Donim një. Edhe një. Me thënë një. Po, kjo ka qënë edhe piknisja e rolit tim të parë në Portokalli, jo të parë, të dytë, sepse kam qënë edhe njerë dikur në 2010-ën, pra e kam pasur si eksperiencë, kur erdha me qunat pasa isha disi më i shkrifët, dhe ndërko, kjo ishte piknisja e durimit, kur thoshim aha me një drunë dorë. Kjo që ne të kërkonim gjithmonë një kornisë si puna e Portokallis për të performuar. Një pjesë e juaj është për herë të parë këtu. Si u pritët, si u ndjetë këtu me grupin e aktorëve të vjetër, le themi, të Portokallis? Shumë mirë. Mirë, shumë mirë. Të duhet të thonë ta që ishim për mërë parë. Unë kisha mish. S'ke shkuar mirë. Po se të thasë, unë kisha që edhe mësë parë, që në 2010-ën mos ga bëjë. Po. Edhe unë i kisha mish, po thuj se të gjithë, dhe më thënë, një ja dhe kemi pas mardhënjën shumë të mira. Jorkja... Jo, unë isha për herë të parë këshu, po unë isha për herë të parë këtu në skenë, se unë gjithmonë kam qenë dhe pjesa backstage-it. Ke qenë mrapa? Ka ish vite, edhe i njifja normalisht të gjithë. Êshtë më mirë para apo mrapa? Jemi në shumë mirë për para. Shumë mirë për para? Nuk është keqë mrapa, po shumë mirë për para. Tani, ju të qasë keni bëra, duke keni lëvizur karaktere nga më të ndryshmet, ngjyra nga më të ndryshmet, por goditët tek lëneshat. Më thënë, e prisnit që do godisnit, apo doli rasia mbreti botës, thonë? Jo, me thënë të drejten, jo, nuk e prisnim këtë loj impakti. Nuk e... Ne kishim bërë... Sandri Mirje, do të pish pak. Jepja që gotën, Sandri. Rose, kishim turp të evo dhe... Pak të në të pise, për të folës, për të folës. Sandri, në gjë për të kishim të kjellë. Kishim një loj kalendari në filim që ne i ka siguruar profesor Artini për punën e gjithë sezonit. Si thua është për të ndërtuar temat e materialeve. Për gjdo javë, për gjdo puntatë, si shtot edhe Sandri. Dhe ajo ishte një ndërpika. Dhe kur dollëm për herë të parë me lëneshat, patëm një incident real, sepse nuk e kishim parë veten të grimuar me njëri tjetrin, për para se të ynim në skenë. Kishim bërë realisht prova për të qënë... Unë për qesë, unë për qesë. Qesa i e qesë unë, qesa i e qesë unë. Êshtë kjo pjesa që... Në nëzorë një, se lam në të qesë.
Kjo ishte ndodhur në provë apo jo? Në provë tavoline. Jo, në provë ka ndodhur, nuk është se kam qesë. Në provë tavoline ka ndodhur. Unë kam qesë që kur e shkruaj materiali. Çdo ditë në martë kam qesë. Që tenten që bëjmë lexim tavoline, unë kam qesë. Si që fejë dhe këtu kam qenë... A se ditin fare, se ti vetëm qeshi, nuk e dini qa teksti kishe ti. Jo, adhe, nuk është surprizë, atë për këto. Nuk kisha dhe i siklet tjetër, se... Nuk është të kisha të numra më të vogla. Kisha hau tjetër, nuk të kisha... Për vetë sajtë se këj qesh me gjdo gjë, dhe më dhe në qesh, nuk e ka brem. Këtu publik ishë një 4 goca, që ishë e kishin gjithë vetën totalisht. Më thënë, ju kishit edhe 4 lënesha. Ne kishin 4 lënesha, këtu në publik, sa në ishë dhe martuara me, a bëshin një onat tjetër, shifë të ti, ti, ja, ja, ja. Edhe shikonim këto, ndodhë që ndodhë edhe... Ja, më shumë friqin. Se e dhjetë, prisnim impaktin që duke qënë femra do kishte një loj impakti. Po dhe kur hymë... Por aq të fort që ndodhë... Kur hymë në sken që ishim bërë femra, nuk e kishim pra njëri tjetërin, nga që kishim më shumë se një rol. Po e të pyë Skot, është më mirë të luash femrat apo meshkujt në sken? Shiko, varet qa filmi po bën dhe qa... Se ndonjëherë kur bën një gjë që nuk je ti, është një gjë tjetër, je çik më i lirshëm, më formuar. Varet se çfarë kërkon ose varet se çfarë të ngjit më shumë. Do të thënë, nëse rezultativisht kërkon një sukses akoma më të madh, dihet botërisht, domethënë që një mashkull i veshur si femër krijon impakt më të drejtë për drejtë në publik. Numri që mbajnë mend të gjithë, se ju keni pas një të qeshur, domethënë kolektive aty në skenë, po që u bë edhe u bën gjithse për gjithë publikun pastaj që e shikon. Realisht ishte numri, unë nuk qesh asnjëherë në skenë, ishte era parë që unë kam qeshur në skenë. Ja, e ndjekim, e ndjekim pak, e ndjekim. Shikon të erbinit. Shikon që filxanin mi. E pash. E me. Me knaqe. U pute. Me e pmu, me e pmu. Me me qik. Shikon. Kë keme më ti? Skam. Po me lë? Jo. Me gë? Jo. Me zh... Jo, jo. Me zh... Jo. Si qeshë me zh... Me zh... Po. Kë ke përbër ti mi? Burin mi. Që që po kë ke përbër ti mi? Që që më të dhja unë që mos kisha burë së bisi aty, pra ndaj po të pyës. A bështi mi, a bështi, bërën ti. Ti nga gënjeve 3 vjetë me atë fotën e kushëririt. Na mi shifi që këtë timin. Me në e kam unë. Dhe këtu lindi Nardi. Lindi Nardi. E veshmi, e veshti. Kë keme më t'i me që në... Me në, me Nardi. Nardin. Nardin. Të kjenë darë me Nardin mi. Edhe që e kam arruar Nardin unë. Po a isë më ka arruar mua. Se unë nuk i kujtoj më kuraj me puse, me prejtë, me bitë të rëndë. Majmi kafshën. Pa nuk për gruaj e këshu për një burmi. U kush vletimi. Ti falemi. Ti që e mbenë më vedhen kur të la polikroni. Mua polikroni më la. E lashun. E mora veshti do me linte pra ne e lash. Po timi. Qa ke gjithë fleti? Pse më rrja shtu? Pa na jepa të filxani njerë që vjo të gjesh burë. Unë nuk besoj të këto falëra, filxanëra. Unë besoj të këdashuria. Wow, Migota! Ua se kemi qeshur, Migota, e shala nuk nga dele qarë, se vetëm për kërtoj në arë! Mami, mami, këtë po. Qeshni, qeshni, po. Unë e kam gjetur burin tim. Më qani më për Nardin se do me ke farë. Po kush pa qani për Nardin mi? Pa qani për vete? Gjeti burë kjo foka? Tani jam e Ledion, një nga më të vjetrit e Portokallisë. Sa sekret e di, ky nuk i di shiku. Thua? Sekrete s'ka portokallia, më në po more me lafe mund t'kesh sekrete, po ka nga këto gafat e vogla. Tani, thonë që ti ke shumë dilema, shumë pikpyetje, shumë frikra për para se dalesh në skemë.
Është e vërtet? Shumë e vërtet, madje mbaj rekord për këtë. Ta them kështu apo ta bëj kështu? Dhe para se dalim skeni them gjithmonë aktorit, duhet ta ndrosh të batutën, do ta thuash kështu. Çfarë thua? Ja hedh fajin, ja hedh fajin gjithmonë tjetër. Jo, nuk mund të hedh fajin, po nga që kam përgjegjësinë e madhe të skenarit, se zakonisht këto skeçet, jo, po jo për tu mburi kam shkruar unë. Po mbashkëpunim me shokët, me kolegët, se do konsultohesh detyrimisht me ata, se natyra e një personazhi se si shton vetej, durës, bari, e këto janë të personale. Është puna në grup, po. Puna në grup, kurse unë që kam bërë ngjarjen totale. Për shembull, ato strukturën, po. Strukturë, ato gjetjet me hekurin, atë vrasjen aty, kameraman, ato i kam parë unë kështu për të vënë në skenë. Po unë jam shumë me dilema, me thonë drejtë. Ka pas në një rast që ke thënë jo, nuk dal. Nuk futem dot. Ashtu s'ka pas raste që jo nuk futem dot, ka për, mund të ketë pas raste nuk futem dot kur kemi qenë për efekt në smundje, në gjë që mund të jesh me temperatura, po ka pas në dhimbje stomaku, se kam thonë Altin mos më fut, kjo ka qenë nga futu, ka thonë Altini, lej këto gjona, zë mdhim të stomaku shumë. Më thonë, a ishte e gjitha emocionale, kanë qenë fillimet e mija, kam qenë shumë portokallin e kisha të merë, dhe vazhdoj ta kem, po kjo është punë, çdo bëm, po s'pate frikë nga puna nuk e bëndot. Jo, pa frikë ndonjëherë nuk bëhet puna. Ma se frika, frika të mban. Frika, trysnia, po jemi mëso dhe ne si populli qik me frike kështu. Tashti, këto dilema, edhe këto pikpyetje që ke, një gjo, këto i ke dhe një jetë? I kam. I kam dilema dhe një jetë, po përgjësia portokallis nga irë është me madhe se një jetë, edhe duke nëtë kjo, plus që këtu jesim provim, javë për javë. Asnjë nuk e di si të dali materiali. Po. Ti e ke testuar në tavolin me kolegët, kanë qeshur gjithë, mund dalë shtu dhe s'de s'qesh asnjëri. Ku di unë si ndodhë? Tashti mua, sa sa më tha një sekret të ndin. Ka? Që këtu në salë, që ku vinë edhe dashnoret të tuat. Êshtë e vërtet kjo? Kjo është fjale ma dhe dashnoret, unë nuk kam në një haram. Që gjurë? Që me dashnoret. Bë... Nga njerë të gjitha aktorët këtu thonë, dalin mbrapa ti, o më kartë eksi, më kartë ishi. Mm-hmm. Tash janë martuar, i kanë arruar ato. Unë që jam beqar, i kam gjithë ishet e mija vinë nga një. Vinë? Vinë. Po vinë se i ka marrë mali për ty si ledjo apo si aktor? Jo, vinë për të pas spektaklin, se për i mori mali për mu shpinë e din ku të më të. Zagonisht e o të rëgoj kurri. Tani, ndjekim një nga numrat më interesant edhe më pikant që ka ndodhur aksidente e lapsuse nga më të ndryshmet. Po ja, dhe këtë numër ka ndodhur aksidente. Këtë numër, ka qenë aktor tjetër në vend Rezart Veleshnjës. Po. Vend Rezart, po ai aktori nuk e maj mand mirë kush ka qenë iku sepse mbaroi ishin bloku 3 po themi, s'është ndarë. Dhe kur mbaron bloku në parë s'ka pse rrimë dhe ka ikur. Ai ishte e mori Rezi. I them Rezit, Rez, do vritesh këtu. Do vritesh këtu dhe do rrotullohet kjo dhe ti do mbyllesh dhe ne do vazhdojmë normën. Po. Dakor, dakor. Rez, do vritesh këtu. Dakor, dakor. Rez, do vritesh këtu. Po 4-5 herë, dakord, dakord. Filloj numri, del Rezi, unë e vras, Rezi mi dhe të ke këmbët. Dhe? Dhe, mirët e më qeshte, dhe aty i thosh, o zotë, që se kom pistoletë me pluma për përtiti, se nuk do kishte Rez, do kishte Memorial Rez Veneshë. Po ja, e ndjekim pak si numër se shumë interesant. Kapo, ky personi këtu është... Qire, qfar, nuk di që komedi e quet kjo, ku loj zhanëri komik mund të futet kjo loj loje. Pra, në vëndë dhe brënda rajash. Shumë e talentum, po, 2018. Por nuk di të vdesi. Po, bravo, do me arron të vdesi. është talentum, po në 2013 nuk ka qenë kajtë shumë. Dhe maj me zërë... Ma e men Salcano se dinte që trysnia ime që shumë e modhe që e kësha thonë 50 erë do vritështu, numri kishte nga rkesë në vetë. Dhe dilta ti ashtë sala, e nëzori këshu dhe ja bonte me shenja. E të me shante me zë që mos digjojsh se që mikrofoni ja. Por e me që tori mua betit e Rezi, si e kemi mardhën e me Rezi? Se mua më kanë thënë që ju shkoni shumë mirë, janë bashkëpunoni. Mu shkoj shumë mirë, 4 ditë, javës, 3 ditë jo. Do me thonë, 4 ditë mund zihemi dhe duhemi 3 ditë, dhe ose anasjeltës duhemi 4 ditë, 3 ditë. Nuk kemi asë njerë një avë. Ka zgjatë zënga në njerë 7 ditë? Një shënë Valentin një avë vërë të dy. Nuk e keni festuar do njerë. Nuk bëhet fjallë se me gjithë thonë se për muja me dy menje, asa është me hanë, Rezi është dhe me mërkur dhe me afër ditë. Në qovë se ka një njeri që mu do më zihetën portokalli e shë Rezi. Ja e ndjekim pak.
Qimi? Are, erdi ajo gjeja. Jo ajo gjeja, se s'din gjeja këta, ajo tjetra që të thash. Esë këtu, erdi quni, po fute brana, are, ula, qa më vënon? Kapo, ky personi këtu është... Futja dhe e njëse më duket. Zduk më këtëre, zduk mare. Zduk e maj qafe këtëre. Si maj qafe, qa bërë e në kapëtan? Kus është këtë mu? Po kësë kameramani e kishtë edhe qimi për dasë mërë. Qa bërë e këshu arë? Qarë kameramani më, kujti vjen me 12.7 që i tashi, ke me ndë ti më, e. Qarë duati, këtë me vjedhu nazën, ti vës jenë 12.7 që i qaraten, ta dori dhe me bërë një motë. Po që astu arë ka planisht e kameramani, e shati them qimi dhe kishtë për ta. Alo, qimi? Ure, pëse i kuaj quni, se se mora vesh? Tani kam më të bukurën që lumë portokallia që e ka. Gjemin. Faleminderit shumë për të tëtimin. Si e? Më kanë thënë që ti je një këshu një loj zyshe në skem. Ti di më mirë tekstin e partnerve që ke në kra, se sa tekstin tëndë. Êshtë e vërtet, sepse unë gjithmonë kër i marë tekstet, nuk është se studio vetëm tekstin tim, nuk është se mëse vetëm tekstin tim. E mësoj të gjithë materialin. Dhe kjo më ndimon që t'jem rahat në skem, dhe t'jem e përgatitur për atë që do thuhet, sepse ndodhë që aktorët nuk i përmbahen tekstit, i përmbahen idesë së saj, dhe t'i thonë pyetjet ndryshe. Nëse tekstit do të mësoj përmend fjalë për fjalë, atëherë materiali nuk do të çojë asnjëherë deri në fund, sepse do kishte ngecje. E di. Ka ndodhur një herë që ta kanë kujtuar tekstin? Po, edhe ka ndodhur. Edhe ka ndodhur. Edhe unë harroj. Edhe ti harron. Edhe unë harroj, patjetër. Tani moderatore po. Aktore po. Jo. Çfarë nuk di të bësh? Nuk di të këndoj. Nuk di të këndosh? Jo, nuk di të këndoj. Po, edhe aktore nuk është se jam aktore. Faktën, ky fakt më mbron pak në skenë, duke mos qenë aktore profesioniste, që njerëzit më falin gabimet. Domethënë, Gjemi është një moderatore e cila mundohet të aktroj, dhe kjo më jep dorë të lirë që të interpretoj gjërat ashtu siç i ndjej unë, ashtu siç i shoh unë. Domethënë, unë vishem në petkat e një personazhi, mundohem që ta përshtas atë në situatën që është dhe ta sjell në mënyrën time. Mundohem të jem sa më bindse, sigurisht që edhe këshillat e kolegëve më ndihmojnë. I dëgjoj gjithmonë. Mos është më mirë ndonjëherë që mos ti jesh aktor. Mos je më lirshme, më çliruar, më e thjeshtë. Nuk e di, po, ti ishte kështu atëherë, nuk do bënin shkollë fare aktorët. Kështu që shkolla duhet patjetër të jetë një dorë. Jo, se kam vetëm siguri. E kam për ndonjëherë për qetësinë skenike ose për gjëra të tjera, për këto scenet që ne kemi si aktor. Unë nuk jam fare qetë në sken, thjesht e mbuloj atë. Ke tension sken? Kam tension sken, sidomos në fillim të shfaqjes. Tensioni më të madhe kam fillim të shfaqjes. Kush ka qenë sikleti jot më i madh gjatë gjithë këtyre viteve në Portokalli? Sikletet më të mëdha e kam kur dal të bëj hapjen e Portokallis vetëm. Ai është tmerri më i madh. Kjo një dhe kur jam në për lartësi për të prezentuar, kur kam anoncime... Me thëneve, kur të shikojmë atë lartë, ti jenë siklet pa parë. Po, kam fobi lartësin. Ta shti, të tekstet nuk të kapim, do se ti e di tekstin. Je shumë e përgatitur për tekstet. Kam ndodhur edhe që kam dalë në skenë edhe kam thëmë për qëfar po dalë. Që mund t'jem fikur, po. Fike me dhe unë. Të ndimuan apo undeze pastaj? Jo, farë, undeze pastaj. Mi ndorë trokitje publiku e fillim dhe nga fillime dhe kaqë. Ka ndodhur ndonjë aksident në skenë? O, shumë herë, shumë herë. Në përgjësi ndodhë kur rekuzitat vinë në sekondë fundit, në sekondë fundit flasë që materialet meren të ejnëten, bëhet lista rekuzitave dhe të premten e nuk i marim para dite, nuk janë ende gati që të bëjmë prova me to, dhe njihem me rekuzitat në skenë ditën e premte. Do me thoni, shoha ty për herë të parë. Dhe duhet të asajojmë në gjithë situatën, në gjithë në gjarjen. Ta shti më sjaro këtë... Kur të ra ajo qadra në kokë. O, zot. U vrave? Jam vrave realisht. Jam vrave vërtet? Po. Jam vrave vërtet, sepse më ra dy herë në të njëtin vënd dhe nga që parë që Flori po tenton të ta ngrinë të qadrën prapë, thash më mirë po dalë, sepse ishte pa mundër. Jo, Flori me Salcano nuk naqin aty. Ato u naqin pa tjetër. Po, qadra ishte bërë që të rrinte stabël, por numri kërkonte që qadra të tundej pak para se të fillonte. Kush e tundi më shumë, ti apo Flori? Flori ishte edhe qadrat e shumë e ngushtë. Do me thënë, të premten, ne u gjëndëm të dy në një hapsirë shumë të vogël,
Po? Ishim përballë njëri tjetrit, dhe aty që aty filloi e qeshura sepse nuk ta bëj dot pozicionin që kisha Florin përballë, domethënë, dhe ideja është edhe nuk do të qeshësh. I cili po tonte çadrën, por në momentin që del aty e kuptova që çadra po e mbante Flori. Ra. E ngriti më ra prap në të njëjtin vend. Nuk ndjeva gjë dhimbje për momentin nga adrenalina, por pastaj kur ka mbaruar numri, po, dhimbte kokë shumë. Ja, e rikujtojmë pak si skenë shumë interesante. Kalesi. Kale drogo. Po vi më vonë, po kthejmë. What the fuck are you? Këtë do dilte me nerva gjithë. Lërës. What the fuck are you? What the fuck are you, motherfucker? Jam Jora. Jam Jora. Nuk më mbanë mund më? Mosuj më, se taka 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 të. Hëna, ju e vetëmi. Sër Jora është këshiltari im, se mbanë mund? Jora na falë, se na gjete pak ja duke thyrë tendëm. Tani kemi Erditin, ose si që njojnë të gjithë, doktorin. Doktor. Përshëndetje. Përshëndetje. Urime për pozicionin tënd të ri, të shkon shumë. Çfarë pozicioni? Jo, nuk jam drejtori është blushi, nuk jam unë. Mos i gatë. Pozicioni e prezantuesit. Tani, unë kam dëgjuar që ti kur je në sken, ndryshe nga shumë aktorë të tjerë, ose është keq, se ndonjëherë është dhe mirë, po ti e mban të qeshurën. Ku e mban? Në çfarë stili ke? Çfarë sekreti ke që e mban të qeshurën? Shiko, e vërteta e kësaj është që profesionalizmi është ajo që më karakterizon mua si profesionalizëm. Në fakt, e di kush një nga detajet e kësaj të qeshurës, sepse unë që në fillim kur kam nxjerr këtë karakterin, kam menduar një të qeshur për këtë personazh. Ky ka një lloj të qeshur në të veten. Midis të zakonshmes dhe të pazakonshmes. Dhe e vërteta është që unë asnjëherë deri më sot se kam nxjerr këtë të qeshur. Dhe sekretin e kësaj nuk do ta them as sot, do ta lëj që kur ta nxjerr këtë të qeshurën atëherë. Domethënë jemi duke e pritur këtë të qeshurën. Po, duke e pritur, po, sepse ideja është që personazhi im ose të paktën si e mendoj unë gjithmonë është që gjërat duhen të vendosen në vendin e duhur. Po vendosen në vendin e duhur, ja arrite. Po si vendoset, dështove. Llafe të tjera që qarkullojnë kështu lart e poshtë që ti provokon shumë njerëzit. Kolegët kur janë në skenë. Shikoj, nuk është qëllimi. Sidomos Alcano, një që e ke edhe përballë. Po, partner të përjafshëm pak a shumë. Ideja është që nuk është se kam qëllim në vetvete këtë gjë. Thjesht unë kur ndërtoj materialin, pak a shumë lidhë hapësira, sepse thjesht ritmi i shpejtë i punës, mënyra e këtij lloj show-t jep mundësi që ti të lësh pak hapësira që të reagosh dhe në bazë të reagimit të publikut ose në bazë të reagimit të partnerit, i cili është spontan edhe më pret mua gjithmonë për këto risitë dhe spontanitetet. Ore, kur takon do njërë në një doktor, qëfar është fjalla e parë që të thotë? Se të ashtë ti jemi koshien ti doktorat i ke bërë? Më thotë, o doktor, ku e o doktor o gjigant? Ta thotë doktori? Po, a do bëjmë i foto? Miqtë e mi, pjesa me madhe, thonë, hëmo qa aktori isha i fut një opa sha, rehat, oho, i, qa roli bëna i, a i e ka rehat, ku ta gjemri si a i? Nuk të kanë thëmë fix kështu, po... Kjo është e vërtet, që mendojnë që ne nuk lodhemi, do me thënë, thjesht duke e kalojmë punën duke qeshur. Në fakt, duke qeshur, kalojmë ajo që ka duket. Po e gjithë mbra paskena është një lodhje, një stërmundim, shpesh edhe pa gjumësi. Në dash besoje, në dash mëse besoje, po e vërtet është që edhe ti aktorën profesion, edhe të del gjumi në dytë natës, në tretë mëngjezit, sepse të vjenë në mëndje një detaj, një gjë. Ure, mirë ti vënë sikletë të tjerët, po... Kush ka qenë numri që të ka vendosur më shumë në siklet? Ore, një sekundë, këtë për çam havut mua këtu. Jo, atë hapi, për të parë. Jo, nuk është për bukurie, jo. Mezi prisja atë momentin që më thoni pihet, ke qenë? Të më thoni pihet. Pihet bëftë mirë. Atëherë numri që më ka realisht, si të thuash, ishte i paparashikueshëm, nuk e parashikoja dot se si do shkonte në skenë, ishte numri me birrën. Domethënë, prit mos ashtu. Vazhdo pije atë, e ndjekim pak numrin. Jepet certifikat inkurajuze për performancën, seriozitetin dhe dëshirën dhe dashurinë që u përcjell pacientëve njësoj si ditë e parë të punës, zoti M. Basha. Ky më pëlqen shumë ky momenti. Oh!
E di pse, shiko, duke pirë birën, flitet, a i lexon vlerat e këti personaje, dhe më të shmën fare si, si gjetje që kam. Nuk është emri jotë këtu, më. Figura është shumë e bukur. Për kësë basa, më, më basa, ti se ke këshu emri. Oj, që arruat fare këtë. Dë gjojtë. Së bëra dotë. Shiko, kështë moment, kështë moment që po pia birën dhe erdi një moment që po, të mblodhe e gjëja. Po, më ngjeci këtu, të e di që të menagjosh të pirët apo të ngrët në skenë është qike vështirë, edhe të folurit. Dhe më ngjeci dhe nuk jepja dot, as para, as mrapa. Edhe me zi e kalova me një të leht fare. Ndërkoj që kisha dhe atë, si të thash, sikletin, se e kisha ndarë mëndje që në filim. Më falë, ajo ishte birë-birë, du me. Ajo ishte birë-birë, një liter e gjysëm. E pive. Të cilin kisha ndarë vetëm për një gjë mendjen, që do t'a pija të gjithën, se si, se qysh, se si do t'a menaxhoja për 5 minuta. E mbaj mend çfarë ndodhin pas apo? Mbaj mend diçka po. Kishe numra të tjera apo e mbyllë aty dhe ikën në shtëpi? Dhe koha që për të cilin e piva birën ishte shumë e shkurtë, domethënë, por unë kisha ndarë mendjen që do t'a pija. Edhe prandaj ishte i paparashikueshëm sepse duhet ta menaxhoja këtë gjë, ndërkohë që duhet të ecte edhe teksti. Ndërkohë kishte kaluar gati 70% e tekstit dhe birrë un kisha pirë vetëm kaq. Vetëm kaq birrë. Dhe thoja o bo, ku do ta pi un këtë ose do ta stopoj dhe vetëm do ta pi nga sikleti. Pastaj të bukurat e kësaj kanë qenë që un nuk e kisha menduar që birra të zë, vëlla. Jo të zë, po ta pish me një freksion siç e pive ti. E zëna më vinte gradualisht. Do më nga fundi numrit, unë fillova të ndjeja atë kënaqësinë të zënit. Mirë, nuk e shijoja, nuk e kem e shërë të pak të mpijen. Ndërkohë që kur dola jashtë, më thonin punëtorët apo kolegët, më thonin që tabla, tap, nuk e kuptoja pse, është si se i rash një hekur i me koka ndej. Dhe fiksimi më i madh pastaj që më bën nga mbrapa skene, se po birra po e jepte efektin dal nga dal, fiksimi më i madh që po mendoja ishte, tani sepse më fiksua, do ikit i them Altinit, regjizorit, do i kiti apë dorën dhe them, qa bërë e mirë. Më tha, Salsano, ikë, më tha, por, vete, edhe vajta. Vajte të kove. Unë gjitha lartë, sa pash Altini në katë dytë, mrapa gjamit, u bëra esëllë. Më doli. Më doli, bëra vetëm një foto, një selfie nga mrapa këshu, edhe zbrita. Tani e ndjekim numrin e plot të bëhemi tap edhe ne. Apo ta lexoj tani këtë? Ti lexon këtë, unë pik këtë. Hiqe këtë, ngrije pra, hajtë. Jepet certifikat inkurajuze për performancën, seriozitetin dhe dëshirën dhe dashurinë që u përcjell pacientëve njësoj si ditë e parë të punës, zoti M. Basha. M. Basha. Oh! Oh! Ore, po nuk është emri jotë këmë, nuk është emri jotë këtu më. Po kësë Basha, më, M. Basha, ti se ke këshu emri. Dëgjoj e këtë. Së bëra dot. Se është emri jotë, mo, nuk është emri jotë. Se qa emri ka aty? Basha! O di ke pirë. Se të zonë mirë. Ore, shiko. Ore, ja! Ore, ja, shiko në publiku, kamera fro. Zoti M. Basha. Po, bra. Po, bra. Shkruhet Basha dhe lexohet Pasha. A, që në këti, e? Ja. Ku po shkon mjekësia sot? Se më vajti qirasja dë mua? Si që, po i pësë shumë jodh me. Ti si e, nuk e spalur. Ska që do e fitoj muajnë tjetër, këtu jemi. Do e fitoj muajnë tjetër? Mere këtë gëzuar gjithë. Ajë gëzuar, rovë shumë erdhe. Mere këta, me duat rokitje, ikë në doktori. Tani kam fatin që jam me dy zonjushat e Portokallis, që lumë Top Channel-i që i ka, që janë shumë të mira dhe nuk e di pse kanë krijuar këto dy personazhe këtë vit kaq të shëmtuara. Pse shumë të mira, më mashallah, çajsh. Në faktin vërtetën asne nuk e dim si kemi kriju këto personazhe. Se realisht, jo, vleni për të komplimentuar, sepse janë dy karaktere krejt të ndryshme nga çfarë keni bërë deri më sot. Në fakt duke bërë prova me, ishim të ftuar te numri i Rezit. Kujvara e mbëlsis dhe bënim prova jashtë me personajë. Provum shumë loje të ndryshme. Edhe ngellim të këto të dyja. Këto të dyja për i provonim kodë duke bërë shaka. Edhe Rezit për i pëlqete shumë ajo mimika ime këtë të mosh. Edhe mbaje këtë. Edhe këshu dollën personajë. Unë në fakt me dialekti nuk isha të akord. Kure ti më sjaro zorën mua. Ajo zorra këtu është spektakulare. Ajo është artilleria i në rëndë. Zora e mamit, ajo është artilleria ime rëndë. Me atë kam
kam rritur vajzën më atë zorrën e ujit. Kaq të shëndetshme. Kaq të shëndetshme saqë kam dhe sot. Keni ndonjë siklet kur jeni aty në sken? Keni ndonjë sekret që ju e mbani për vete dhe nuk doni ta tregoni me publikun? Ka shumë sekrete. Jo një sekret. Nuk e di të tjerët, po unë një herë kam pak problema të bërtiturin e Altinit, e kam gjithë siklet, më thonë. Sa herë që fillojnë provat e paraditës. Nuk e vetëm, se kam dëgjuar disa deri më tani. Renata imagjinon edhe të bërtitme si do ja thot Altini dhe si do i përgjigjesh kjo. Po vërtet profesori tani apo po pastaj, ne kam çik siklet. Ti ke shumë vite këtu në Portokalli. Mban mend shumë historira, shumë gafa, shumë qyfyre ndonjëherë që kanë ndodhur në sken. Mund të përmendësh një që të ka ngelur? Për shembull, një që më ka ngelur fiksim Altinin e kam edhe këtë. Ishim duke do bëheshte një kor femrash. Edhe Altini sa do këndojnë vetëm vajzat këtë radhë. Mirë, po në atë kohë, ka qenë Gjeni, ka qenë Lola, unë, Renata, ishim... Dhe më dhënë, përveç Renatës, asnjëra nga ne nuk ishte vesh muzike, ishim të gjitha... Kështu. Edhe... Donim të bënim atë korin provat, edhe vetëm kur të gjohet nga lartë Altinit. Iqa një mikrofonin Albanës! Iqa edhe Gjenit! Iqa edhe Lungeli, vetëm Renata në skenë. Kori ishte vetëm Renata. Vetëm unë mikrofon. Dhe më të bukurën fare, tha... do mundo, kur u vendosin ne do bënim korin, tha, dhe të mundohemi që këto çupa me sa kemi mundësi ti bëjmë sa më të bukura. Por ka ndodhur edhe të bëjmë sa më të bukura. Edhe gafa në numrat që ju keni bërë. Ta shikojmë? Ta shikojmë një herë. Ta shikojmë pak. As nuk du me i fol, hiç nuk du. Po ti pse? Amon, çfarë më thua që ti fol, që nuk do të lejë dhe unë ty pa një 200 lekë. Kapja një një mëmi të në të jetë të karikën kres. Mëmi të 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 përzëtë në mora që kësë të dire një theva kres. Oj, feti e kasa e mëmi të. Ili mëmi të. Tek ajo e para me bukrën, po ta vini të re me vëmëndje, unë isha të bukra si personaj, po si qëndrim, si karakter isha të kë mami dhe vajza. Kisha qëndrim, pa vajtja, si kojem. Hopa. U kujtova dhe kapsoja buzën. Qa bën moj? Moj kod për kuriozitet. Në jetë reale, u ndodhë në njerë që dilin karakter? Mami im shpesherë ku flasë telefon në qanë me mua. Albana ke filluar të flasës si bukra. Po, e shikojmë një numër. Si bukra si do mos më qëllon shpeshit. E shikojmë një numër për qefin tonë. A që këja që i nëllë të moshat prezektorin e martja hethë kres? Prezektorin kokës mua? Qile më në qile gjejen. Je, ja i ti thut. E pëse se shkam su, unë të i taj? Je, më të bjerë në nivelin e kësaj, ja i ti thut. Je. Su isha ti vëtë që isha ti me kamera, që ta nëzjere zhemin mrapsh me këpësht. Qite televizor me këpësht. Një sekund, që po thoni tani? Mua më thanë që ju sot këne atë për ndetë në publik. Pse e një këtu në sken? Që ka këtë fare. Që i cus mo, duhet me bo prova njeri u i cus. Dhe bëj qik prova, oj, të të bëj qik prova. Bëj prova. Pësë bëj prova. Me foli partneri cike për balë, që e fërë sëj. Ashtu? Po, ta e ne përplasë e zonin, a që në pun të përplasë e zonin. Ho, e ne aktori tjetër si të vjetë ja ngrish pëdin, ngrija më i pëdin. Qa ti ngrija më i? Pëdin. Duket nëllë qetri, te pëdin. Nëllë që qetri. Një heret vetë në tjetë sëllëca ime në benin tonë, mirë se do të ngrije pëdin. Po e ne tekstin ka për ta hongër me donë. Pa diskutë. Oh, my mami. Tani kam nga personajet më të ndershme të Portokallis. Dhe me thënë, qa janë aktor këtu në Portokalli, kanë kaluar të krevati saj, të krevati personajit, jo i vajzës në fjallë, sepse është Alamet Goce. Si të kam delin? Mirë, përshëndetje, Dave. Mirë, qëfar s'ka ndodhur të ka i qifti juaj i lumtur? Është vërtet, është një numër jashtë zakonisht i bukur, po saj bukur dhe i vështirë. Kur sekreti? Se unë kam qenë edhe vetë pjesë dhe jam dirë shumë mirë. Sekreti është pa dyshim të kë situatat e jashtë zakonshme që përpiqemi të gjejmë gjdo javë për numër në qiftit lumtur. Pra, rrethana e tradhtisë,
që është edhe një nga çelset që e mban edhe këtë numër, si më thënë, gjallë, aktiv dhe që pëlqejet çdo javë, është jashtëzakonisht e vështirë. Pra fantazia jon e të treve, Florit, Irgenit dhe e imja, është që ne çdo javë përpiqemi që të gjejmë një situatë, përpiqemi të ta çojmë imagjinatën deri aty ku tradhtia të bëhet në kufit e besueshmërisë. Është një numër shumë interesant që është ndezur zjarrin në skenë. Por ti ke vazhduar, sepse u kape fort aty të roli jote dhe du të qojë dherin funësia bërë aty. Të them të drejtën, numri i shenjtorit Myzeqes për këtë sezon ka qenë një nga numrat më të bukur, por dhe një nga numrat më të vështirë për të realizuar. Sepse kishte shumë objekte, kishte një skenografi të veçantë, kishte një rekuizit të veçantë, dhe ne shkonim të shenjtori, sepse Irgeni donte fëmijë dhe vetëm ia mundësi që unë të isha e paprekur dhe ta bëja të lumtur me një fëmijë isha të shkonim ke ky shenjtor, një personazh mjaft i bukur, por që kishte moment, duke qenë se skena ishte me qërinj dhe Flori kishte një çarçaf të madh të bardh për të realizuar personazhin, për dhënë idenë shenjtorit. Mirë po e kishte të zbukuruar me disa qërinj atë malin dhe na ndodhi që çarçafi i Florit po merrte flak. Profesori që bërtiste nga lart po merr flak, po merr flak. Unë dhe Irgeni që duhet vazhdonim tekstin, nuk dinim çfarë të bënim. Flori që nuk shikonte asnjë gjë, nuk ja kishte iden fare, po fare, sepse në sy ka pas mbajt, ka pasur dy vezë të vogla, po që bënte realizimin e syve të bardhë dhe nuk shikonte absolutisht fare. Të premten ka ndodhur që kemi ndaluar numrin, sepse mori flak çarçafi. Gjithashtu na ka ndodhur edhe shumë incidente të tjera. Një ishte që kishim harruar gotat, se ne duhet pinim dhall dhe unë të premten dhe Irgeni kemi bërë me sikur, ndërsa të shtunën e realizuam tamam me objektet e dura. Po perla e këtij numri ka qenë gafa ime padyshim. Po e diekim pak këtë numër që ka gafa, ka zjarre, ça nuk ka brenda ti. Ndiqeni. Dgjoj. Nëse është e nevojshme, do sakrifikojmë unë, do bëjmë karbon. Që të mëjë? Lotë në si të Irgeni. Kurban në shpirt, kurban. Batuta ishte, nëse është e nevojshme, do të bëjmë unë karbon për burin tim. Mirë po, ne kishim bërë aqë shumë prova, sepse ajo javë ka qenë shumë ngarkuar, qof nga unë, qof nga dy partneret e tjerë, Flori dhe Irgeni, kam pas edhe numrat e tjerë. Ne punojmë jashtë zakonisht fort, bëjmë dhe shumë prova. Sidomos Irgeni është një nga partneret që thot tekst. Të ndimon shumë si burë skenik. Pa dyshim që po. Irgeni kështu si natyra e ti, dhe me thënë të vjen të atrathosh këshu lirë shumë. Me lejonit të them, jo, më vjen të afus një shpull të rive. Por që pa dyshim që Irgeni është një aktor që atë personazh besoj se ka shumë për zemër dhe beson aqë shumë, po aqë shumë, sa duke si kur a i është edhe Irgeni në jetën e vërtet, por nuk është këshu. Irgeni është një djali jashtëzakonshëm, një baba shembullor, edhe një partner shumë i mirë. Ja, e ndjekim pak numrin që ju vu zjarri skenës. Ku shëri lartë, ku shëri poshtë, kur bëni ashtu. E për tashti, ajo djetë që lartë, lartë ribisa. Ishte momenti ku po shikoj. Shikoj për zjarrin atë. Irgeni që s'din të qa po ndodhë. Si do... Erdi era. Ka qenë momenti që e stopuam numrin, e ndaluam. Kontrollova dhe njërë mirë nga mbrapa. Jo, pra të punë jam kafshun. Pra të punë jam kafshun, ma dhe kur është hënë e plot, mos më dilë për para se... E kur ka qenë era fundit që keni bërë waka bashkjo? Qarë sot? E djelë. E djelë, shtunë, premte, ejnëte, asiherë. Ndërsa unë, të ejnëten, të premten, të shtunë. Qa themë, qa themë? Asiherë, o shpirt, asiherë. Me zi po presë, kur do bëhet kjo java me te ditë, se mua nuk po më mbaru në rrëdha. Mje keshë. Tani kam fatë
Dhe kënaqësia me Florin dhe me Irgenin, dy nga aktorët më simpatik edhe më të dashur nga publiku. Gjithçka e bëni vetë. Do të thënë nga skenari, nga rolet. Tani ku nuk jeni bashkë ç'a bën? Edhe fëmijët, edhe brumin e zënë vet, edhe edhe fëmijët që kemi bollë. Edhe vetë kemi bollë fëmijët. Gjithçka vet. Po si lindi kjo kimi, kjo dyshe? Nëse ky erdhi se unë këtu isha. Unë kisha një ide. Kishe nevojë për një partner? Jo, kisha një ide për të bërë materialin Babe Bir, se ky ka qenë numri i parë që unë jam prezantuar. E ke bërti? Ka qenë ideja ime dhe pastaj bashkëpunimi më të ishëm deri sot që flasim ka qenë me Florin në shkrimi të teksteve. Po si ide fillestare kisha në kokë Florin që mund të shkote si djali, duke qenë se ishin shumë të kundërt. Po, kontrast. Edhe që nga dita pare deri sot kemi i lidhje shumë të mirë, bashkëpunim shumë të mirë, frym shumë të mirë. Tregoj çika të përzërin që kishin një gjuhë që Era parë që takoj, jo që takoj Florin, po që thjesht e shoh, ishte mbledhje aty, e pyet profja për i gjë, edhe Flori flet. Dhe unë ndaj kështu thash, Lale, po ky kështu e paska zonën me vërtetën, nuk është se dita me emi ndryshe në televizor. Flora, çka keni një histori të bukur që ka ndodhur në prova dhe nuk e ke dokumentuar? Po në prova është ajo që gjeni. Një sekret, realisht sekret. Sekreti është që gjeni do më kalu aq shumë herë. Sa që e te kalon atë të fiksumën, të memorizumën dhe nuk e ma men. Do më thëmë, më mrapa. Dhe pas ta e kujton ti. Sepse, nuk ndodhë gjithmonë, po e kalon aj shumë herë sa që thot, e fiksumë të ashi. Igo, aqë. Ka momente që fshiet. Sepse e ka shumë dëshirë që ti bëj gjonë ati, ti kalim shumë herë, ti fiksojmë. Që ti jetë sakta, ti jemi sigurt. Ure, ka ndodhë njerë që janë i zënë, realisht. Se ndryshe u shikojmë aty, se Ne zinjeni zëmë për të përcaktuar hapësirën tonë, kush do i la jenët, kush do fëmarë kërë. Që ka qenë arsua më banale që keni bërë lafe në njërë? Arsua banale janë shumëta, po edhe për qështje pune, batutashe, dhe me thënë qështje materiali, kanë që mendimit kundrëta, se s'maj me ne gjë konkrete. Ideja është ne zinjemi më shpesh për këndë vështërim, për shumë, bim dhe akord që këtë javë do bëjmë të gjë ke Babe Bir, ose këti policat. Pasaj fillojmë, ta qëjmë këtej numrin, apo ta qëjmë anej. Po pse ta qëjmë anej, sa ne këtej, pe bim këtej e këshu, vijem moment, fusim i të zonë, i hikim aerosemi, edhe pasaj, dhe vim prapë e bëllim. Po që është i gjë që bëmë mira, si shkartkim, dhe pasaj nga qëtë të dyve me i linjë. Qëfar, se ju të dyjeni natyra shumë kryuse, qëfar ju ka ngellur një gjë që e keni këshu, jo ndër, po piksunim për ta bërë? Gjo, ato gjonat sërtarë nuk të regohenë. Qorapet që janë sërtarë nuk të regohenë. Qorapet jo. Se ka qorapet me vrima, ka qorapet të reja, ka kështu që nuk të regohenë. Por që ne du më të vazhdojmë bashkëpunimin tonë, sepse shumë frytë dënës, ndihemi shumë mirë me njëni tjetrin, plotësojmë njëni tjetrin, shumë kuptime, jemi shumë dakord në ca gjona. Si frim punë, do me thonë, është mirë djali. Unë i kënoj shpesh, sa do që edhe kjo e këno, për nuk në mirë, ku ishe ti? Ndjekim pak një numër ku ka ndodhur një aksident, po qëfar aksidenti, ose mësak qëfar harese që nuk e kam bërë qunat, e ka bërë eftuara. Ja, ndjekim. I lafit patet dhe isha kulimi që. Shuk. Po, ike mirë që gjithë, ike mirë që mirë me këtë. Shqive ti të shqipë, bi karikatori këti i veti, ma jep mu. Pra, bi bilu shikatori. E më jam bëga sikë. Patentu ndohë për lidzoje. Po, dhja me lidzojnë, s'kisha pytë me... Kjo është e paka shumë që ndodhi me Klodhe. Jo, Klodhe. Qash me gjithë të medalje, gjithë të këshu. Boj pyte këshu. Besoj, sa ke drogën? Miliona që? Vu! Miliona tonë e djetë. Vu, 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 pik. Yp këtu, e shif sta mollin. Një përgjë, po, e pas ka adresën si ne policat. I sepër. Dhe shia, ta bëmi foto bashk, apo do vini me mund stërvitje? Ja, unë s'para bëj stërvitje, se jo mi martum. Dalor është? No i herë kur bëj stërvitje, bëj vetëm për krat në përqenu. Qa programe? Channel X. Allo. Emri? Se më tremë, mortë. Emri po tremë. Olci. Mbi emri? Byllyku. Me qa merësh? Aktor. Te Portokallia. Masë!
Mas mërë. Qa sekreti këti, Olso? Se unë e di, po dua ta din dhe tjerët. Qa sekreti do dishti për shembë? Unë jenë siklet qa boti? Ja, durët i kam gjak. Hafoj? O, para skene, unë e kam time, gjithmon, para se me dalë në skene, mundësisht ashtë i kam fillu mërë dhe i buk, vej thëjt, dhe i buk tjetë. Ta linë pytja, kur s'ha, thojnët, qëfar ha? U që ke këto pytje, më të dimi? Po nga që hajmë thëjt, s'ta ngellë gjotë tjetër. Mos ndoshta, kur ke qënë të në skene portokalisë, ke ngrënë dhe një gjë tjetër? Ne. Që t'ka dalë nga sikleti mavë, që t'është tundur goja? Doj që t'a shikojmë? Jepi. Ja i shikojmë pak. Ora, mos më thuaj, nuk e di nëse e vutre e juve, që kaptove Çumçakizin aty. E, Çumçakizin. Që Çumçakizin. Dhëmbin? Të ra dhëmbi dhe... I kaq dhëmballë. Dhëmballën? Për zotin. Si ka mund tjetë? Ka qenë një ndër rastet motocikletshme që kam pasur në Portokalli. Kaptove dhëmballën? Komplet. Do me thonë isha duke bua te që bojë unë prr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 
mosesh. E fillova sa e kam pas lëviz gjithmonë, po e kisha stres. E kisha lënë ashtu dëmtuar, e ke parasysh zonë? Sa kam dalë. Mos e lozi në një herë me vonë. E lozi, e kisha kështu si. Ë? Sa dola në sken, e pash që mra rotullova i herë, e majta i herë gjendje, e kalova këne ka hunë, a këne. Dhe kërtëk. Se nëse do kisha kalu pak kom Portokallin, osha dhe isha më i raf me skenën, po këtu kanë qenë ato fillimet e mijat para dhe kam pas shumë emocione, po në qofë se do isha në osha tani në këtë ko, do kisha bona i gafë dhe do e kisha në zjarë. Ti e plot aksidente, njërët ka plasur diçka në skenë. E, më duke kickbox. Ja, e shikojmë. Tani lëri fjalët, këto llafët që thua ti, sepse un kam një mesazh për gjithë juve që jeni këtu, edhe ta keni parasysh shumë mirë sepse na ndihmon edhe për, sepse ka gjë ja këtu dhe ai aty. U trema këtu vjen. Jo. E këtu trema në fund drejtë. Sa kemë shërë kënë. Ma e mora veten, se u trema. Po tani ta shikojmë për qefin ton numrin e dhëmballës. Dhe fatin tash, numri dhëmballës. Fatin e dhëmballës. Këtu ka qenë në rënje, dhe me në rënje sipër, edhe pa... Këtu, këtura! Ka ra këtu. Tu ka ra për zotin. Ej, sirit, kom patëm në stimë shirë. Këtu kam qenë duke e rotullu, edhe pse kam qenë... Ty të kam paja kërruga dursit. Që po atyri? Po pa këtu për Elvizi. Ja, shoto, mikë, sari. Qajnë këto print shumë, qajnë këto print shumë. Tu jam duke e rotullu ndërko. Qajnë këto print shumë, vla. Të i ka laftari se veri, mos ja veni rejnë. Shive që print beton, mos ja veni rejnë. Opa, iku. Iku, hajde në të ne mirë. Pas plakën, më plakën të uvesh të bogat. Ku po shkoni ju, thash? Bogatis dhe ikim ke palati kongreseve, thash. E, shi, qërë, thash, pas kam dhejnë e bilet me dik me ne koncert me qëpith. U besha u bona gati, ikim ke palati kongreseve. I milet i modh, i rob i modh, ure në gjysho. O s'kishte muzika, ti kishte vetëm libra. E, u thash, kum prun këta këshu mumër, vla. O, babo, thash, të bëhet shumër. U futë mrena vetëm kur shof, i qeros, e në të latës, të dhonë autografe me libra. E, Adrian Gaxha, thash. Gazimir, se të gjitha njerë se ti e si zotë shpije këtu. Tani, më hiqë një dilemë, sepse realisht është rekord. Ti me nasin u bënë rreth 13-14 vite që vazhdon edhe nuk ndalon. Kush sekreti i nasit? Po, nasi është populli vetë, rritet me gjerat, rritet dhe nasi, shtu që ka jetën e ti dhe nasi paralel. Sigurisht që do rritet dhe do të shojim, vazhdimisht. Do shta mos kanë të bëjnë edhe tematikat se ti ke tema shumë të prekshme të kë personajji i nasit. Me thëmë, gjdo populli thjesht, gjdo shqiptar, nga veri unë juge gjenë vetën. Po, ne përpichemi, sigurisht që jemi realist me lojën tonë, po... Ne i marim gjerat nga aktualiteti, kemi një skuadër, ndoshta dhe është thënë këtu më përpara, po punojmë të gjithë bashkë, marim nga e përdiqmeja dhe kështu që atë pasqyrojmë. Pra, në një farë forme jemi zëri i popullit, kështu që s'mund tjetë ndryshe. Tashti, nasi ishte më mirë me grua, apo pa grua? Nasi ishte mirë me shalqinjë. Po, si u zbulua personajji Delindës, zë me thënë, i të dashurës në nasit, ose i gruës në nasit? Delinda bënde një personajj tjetër, brënda shfaqes,
Dhe kur Nasi ishte vetëm, u pa e arsyeshme që Delinda t'i bashkoj, ajo është një super aktore. Kur s'u martua, më të martohet. Po na lëre atë, mos e shtinë nërmëndre, vare. Jo, ka pas në një numër, sidomos numërat e fundit, ku ka pas ndonjë, le themi, ndonjë gërç, ndonjë qeshur që nuk është llogaritur me personazhet tuaja. Po sigurisht, nga këto ka shumë. Thjesht, shiko, unë me Nasin kam një ngjitje akoma edhe më shumë se personazhet e tjera. Ishte i pari e gjitha këto. Mbaj mend Altini në një nga si thua, jashtë punës ku ishim mbledhur, tha Nasin kjo ka kështu sikur e qëllon dikush me çekiç. Edhe kthehet në Nas, domethënë. Edhe realisht e bëj jo me shumë mundim si personazhet e tjera. Sigurisht ka lodhjen e vet sepse gjejmë, krijojmë, puna jonë është krijesë. Unë kam dëgjuar që ti ke një sëmundje që i bën bashkë personazhet. Është e vërtet kjo? Ndonjëherë kur del me Nasin të del një personazh tjetër, kur del personazhi tjetër të del Nasi. Ka ndodhur edhe. Është e vështirë ndarë se ti realisht që s'do ndodhi. Se ti realisht bën shumë. Jo, më ajo është gjë normale, është madje ndonjëherë është edhe e bukur. Por e rëndësishme është që nuk ka ndodhur asnjëherë në shfaqje. Ka ndodhur në prova. Në shfaqje nuk mbaj mend të ketë ndodhur, po do them atë që thon gjithmonë në një gjyq, nuk më kujtohet. Jam i pafajshëm. Po shikojmë realisht tani një moment ku Delindën e ka kapur e qeshura nga bashorti, nga Nasi. Juve çfarë jeni? Njerëz me motre jemi, çfarë jemi thon. Jalla. Fotini, fotini e dashur. Po, kush është ai personazh që ju inspiron të shkoni drejt suksesit? Ai personazh karizmatik. Qa ishte që? Qa ishte që? Karizmatik. Qa ke përmër? Qa ke përmër, palacu? Qa ke përmër, i treqe? Qa, fun? Po qa ka përmër, nëse, qa ka përmër? U të arë ditë me ty jamë. E pa jo kotë spletë, ajo dhije që? Të mreku luë e shumë. Po ti përmër, që ke përmër, apo të thonë? Jo, një sekundë. Kusht të thonë? Ke që kuptuam. Qa ke përmër, palacu? Qa ka përmër? Nasi dashur, çka ka bërë? Ke që interpretove karizmatik, do të thot një personazh që të inspiron drejt suksesit. Do me thënë, idhulli juaj, kush është votini, idhulli? Herë të hëngër të mërë, tja, herë, se në ngrive qakë, herë të hëngër të mërë. Tani kemi një legend tjetër, kemi Marinin. Njerëzit e kam parë në shumë role gjatë gjithë këtyre viteve, por me atë që ka goditur me një gjë që nuk ja priste mendja kur, me një imitim. Dhe imitimin e një personi që besoj nuk e ka votuar kur, të Bashës. Është vërtet, nuk e kam. Apo e ke votuar? Jo, nuk e kam votuar. Se ke votuar? Jo, nuk e kam votuar. Dhe imiton? E imitoj dhe me shumë siklet e imitoj. Në fakt, për numërën që po flasim, është një nga numërat që e kemi punuar me shumë dashuri. Në fakt, që ditën që u bëj ajo marveshja pisët që u diskutua shumë se si po këta të dy e bën fshetas medjave ose rënë dakord pa pyetur njëri, është rënë dakord që ditë në hënë që ky numër të bëhet. Do të thonë ju menduat atë që ishte mbrapa derës. Ë? Ju hapët derën e këtij takimi. Jo, vërtet ashtu. Do të thonë duke qenë se është në pa donin të nxjerrin këto pislëqet dhe këto marrëveshjet e pista që bëhen pa dijenin ton dhe që pastaj na shiten si vlera. Realisht ky numër është caktuar që ditë në hënë. Ne kemi ndarë që do ta bëjmë. Një kuriozitet tani mua. Po. Si ishte të flie me Ramën? Shumë mirë, ishte i butë. Përderisa Ram dakord, pastaj kur prishemi nuk ka. Domethënë, ideja është këtu që ai numër, duke qenë se është numër politik, i themi neve, metaforën dhe ajo që më pëlqen më shumë nga gjitha është krevati. Po. Pra marrëdhënia e tyre e pisët. Dhe më teje çon lakurisia. Do më thënë që para nesh ata janë të gjithë lakurishtani. Sigurisht që ne duhet të ngrejmë në nivel humori dhe ato në gjari dhe ato veprimi që ka bërë shefi opozitës, më pëlqen të them këshu, neve sigurisht që hiperbolizojmë, izmadhojmë, për shkak se duhet të krejmë humor. Por aji vërtet është një numër i mirë, i cilin fakt në thelb të shqetson. Gjerë asin të them se me të tila numëra, portokallia bën oponensën.
është oponenca e vërtetë në Shqipëri. Mm-hmm. Këtë e them me bindje, duke nisë jo vetëm nga ky numër, po të tërë numrat politikë që ne bëjmë për të demaskuar këto fenomene negative. Satirë vërtet, le të themi. Po diskutim satirë. Dhe rasti konkret të ky numër është kur ne vaj shumë po e shijonim numrin, mm-hmm. është vërtet, po e shijonim vaj shumë sa që i japim të drejtën vetes edhe të improvizojmë. Dhe një nga këto raste është dhe rasti ku ti më keq përdor, që i them Flori, dhe sigurisht që nuk ishte në tekst. Po. Dhe Flori sigurisht që nuk e mbajti të qeshurën. Po. Po në thelb, ti më keq përdor është dhe rasti politik se si po se si po keq përdorin palët njëra tjetrën, po. Keq përdorin palët njëra tjetrën. Nga ana tjetër, se tu është Rama që luan Flori, është ai që në një kuptim e konsideron si fitore. Në fakt këtu vetëm ata dy fitojnë, gjithë ne tjerët kemi humbur. Po, ne thjesht shikojmë, krevatin e tyre. Prandaj merr vlerë goxhasin. Po ta shikojmë edhe një herë krevatin dhe këtë çift simpatik që lum ne që i keni. Ramën dhe Bashën nga Marini dhe Flori. Pse të ta them ty kush merr? Pse bësh posesiv? Është komplet improvizuar, do të thënë. Të rënd. Si si që. Vjerë yt është. Këto marrëdhëniet erotike i keni shumë mirë. Si dy lider që jeni. Tani i keni ndarë te ky takimi kush është burri dhe kush është gruaja? Shiko, shumë. Sepse mbasti numri ka pas shumë pikë pyetje në popull. Këta të PD-s thoshin që Luli është burri. Të PS-s thoshin që Rama është burri. Tani e ndat. Kam dëgjuar komente çuditshme si bo çfarë trupash këta të dy. A janë të mirë? Si mund ta marrësh këtë nuk e di. Përgjithsisht si personazh Florit i pëlqente të ishte burri. Po. Po në fakt unë se kam mendu kush, unë pëlqente, unë jam burri tjetër lloji. Mendimi im është që në atë marrëveshje të pisë askush nuk u tregu burr. Shumë bukur e the Marin. E ndjekim pak? Të fal. Nuk të fal. Mo Luli. Ti më keq përdor. Të të vi rënd. O Luli. O Luli. Ha, ma ha. Ka dali puqër. Shtrydhe. Mos më prek. Mos më prek se jam i mërzitur. Mi, qetëso tashi. Qëtë qetësosh, po. Do të falë gjithu shtërin tash ta kështi. E di çfarë më jep turizmin? Jo, ma jep mund turizmin, po t'jep bujqësin. Më jep bankën, nuk dua asgjë tjetër. Zda shke hiqti? Bankën. Ti për ta marë bankën, për këtë të më jep është mua shqupin. Mos më provoko ke shqupi. Mos më provoko se ta shqepa që ishin s'ka dërbi. Plak për plak. Shhh. Dë gjom. Dullaj. Oh. Kushmer. Ha? Kushmer. Pse të ta them ty kushmer? Pse bësh posesiv? Të vi rënd. Kemi Rezin, një nga më të preferuarit. Rezo, si ndihesh në bagazh? Se një nga numrat më të bukur që ti ke qenë, ti përfundojnë në bagazh atë. Unë them që mos ta provosh. Sidomos një njerëz që është shumë i gjatë, nuk të mban. Mm-hmm. Po unë për veten time ato 35 sekonda, mm-hmm. sa ka dalë Salcano dhe ka ikur për poshtë, jam ndier mos më pyet sepse e kisha bagazhin këtu, frym nuk kisha, domethënë është më shumë ajo ndjesia po ajër ka. Edhe nuk e di, po të gjithë numrat e tu se i kanë vënë re me shumë vëmendje, mm-hmm. nisin sidomos me provokimin që ti bën publikut. Më thën provokimi ka qenë edhe tek personazhet e mbarshme, absolutisht, por sidomos tani ti e nis me një provokim shumë të madh që i bën publikut, pastaj hipën sken. Un kam 10 vjet në Portokalli dhe në këto 10 vjet un të them të drejtën kam parë një publik të Portokallisë si sa vjen dhe gjithmonë është special. Është special, është i kualifikuar, është një publik fantastik dhe është gjithmonë bashkëpunues. Asnjëherë nuk kemi pasur probleme, madje shumica thon, "Hajde atë këtu ke unë." Ka asnjë në nxë, po nuk kapet në mikrofon. "Hajde atë këtu, o vllai, hajde këtej nga unë." Domthonë është ka pasur një rast që nuk duan ta fjalën, më thon janë të ndryshuar ose nuk ndodh. Shiko, ai që vjen në Portokalli ka ndarë mendje, ka ardhur për të çuar dhe për të diku shkon, ka ardhur për të argëtuar, plus ishte emisioni vetëm në Shqipëri humoristik, është i vetmi emision humoristik i cili
i cili ofron këtë lloj spektakli pa bezdisje, pa shqetësim, por përkundrazi thjesht qeshim dhe të jemi sa më të lirshëm me publikun. Nuk kemi ngacmues në atë pikën siç ndodh, domethënë që po mos shko atje sa atje të ngacmon ai dhe të fyen të ofendon. Jo, nuk kemi ofendues, ne jemi domethënë thjesht argëtohemi, nuk ka asnjë lloj. Këtë vit ti ke sjell personazhe pafund. Personazhe shumë të njohura dhe le ta them nga ana aktoriale është shumë e vështirë ti imitosh. Është e lehtë, është ose më saktë për ty është më e vështirë të imitosh apo të bësh një personazh në skenë? Shiko, imitimi është, domethënë, kam vështirësi, domethënë. Jo, jo, vështirësia sigurisht qëndron, por imitimi është, ti imitosh është po marrim një shablon, po marrim një karakter të ndërtuar, le të themi. Po. Por unë nuk e imitoj shablon, për shembull përveç personazheve si Sali Berisha, nuk mund të marrësh vetëm një shablon dhe hajde ta bëjmë përveç politikanëve tash. Po. Kurse këto janë thjesht referencë ku të cilën ka dhe imitime, domethënë që janë motamo, për shembull kemi edhe zonën e Brylit që ka qenë Ariani, po. Arian Çani ka qenë dhe ke pasur një problem me këto personazhe, jo, se ne shqiptarët jemi çik shumë. Jo, absolutisht. Përkundrazi, Ariani ishte shumë bashkëpunues. Ariani ishte edhe në Portokalli dhe madje edhe e falenderoj Gjerasin, ta falenderoj, por madje dhe Ariani vetë që e provoi, sepse në fillim para se të vinte Ariani e kishte në fillim para se të vinte tha, "O Veleshnja, më thoshë mua, Veleshnja, nuk kam problem o burr. Nuk kam problem o plak." I thash Ariani, dëgjoj. Nuk është publik, i thash, si ai që i ke ti, që i paguan 5000 lekë, i merr në kino studio, duart roket, bën detyrën dhe ikën. Po mos e vrit më ndir mo, dhe kur ka hyrë këtu unë ndjeva se po e prek Ariani, dhe Ariani kishte shumë emocion. Dhe kur doli tha, "E, Velesha, bravo i qoftë." E po kjo që bëni është gigante më plak. Ne po shumë gjë e mirë e vlerësuar kjo nga një njerëz që ka 30 vjet në vajte kaq vite në Portokalli, ke bër 10 role. Po. Po si nuk e gjete këtë kujtesën e uruar që mos ti harosh këto rekuizita të lartë poshtë? Vet kur un kam qenë këtu i ftuar, ti ike, si she këtu, kishe haruar ca vetulla, një hunda, nuk e di që duhet të ishte aty dhe këta s'po e gjeni, e ka humbur rezi ka ikur. Dëgjoj tani. Un kam një si e ke marrdhënie me memorien? Çiko, memorien e kam shumë të mirë. Po më bërtite, unë e kam akoma më keq. Por dhe pa bërtitur puna nuk bëhet. Mirë, po këtu që bërtet, domethënë që pos bërtiti nuk e ve punën në vi, normal. Është vetëm një burr i shëndosh me kaçurrela. E kam parasysh. Ai që kush është? Po ai Altin Bashët duhet. Po pra. Dhe Altini kur bërtet më keq e humbas. E humbas më keq dhe mirë, po të nesmen do ha prap një dajak këtu, ke këto stolat këtu, ulemi ne. Edhe vjen ai me një letër të bardhë, se e kam dhe qef ta imitoj atë vtesë. Mbaroi, vjen ai, hap ato vrimat e hundës, po vetë shikon gjithë na. Se harrove atë dje. Aty pasaj harroi fare dhe çat flasti them për bardhë. Rinte haresa. Se bëj shaj. Tani ti ke një numër shumë të bukur që pikën kyçet aty numri ti nuk e kishe. S'kishe kufjet. Dhe kjo që do shikoni nuk është transmetuar, vetëm shikoni pak reagimin e kolegëve në skenë kur e pan pa kufje. Ky vazhdon te ky. Po festojmë brëmin e maturës. Do plaqen më shumë. Oh, fantastik fare vendi. Wow! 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 Gjeta një pal kufje më kanë tut. U zemra rrofsh. Edhe thashun këtë gjën ku mbrapa e kam, po më mund ta kjo. Ne kemi një rekuzit maramën se ti e ke parë, këtu mbrapa ç'a bëhet? Këtu ka trek perimesh. Këtu ka, domethënë ç'a themu. Aty mbrapa është treku çam, sa për informacion. Është fiks fare është. Aty mbrapa është treku çam. Dhe madje kur ka qen i ftuar Armand Peza, ka qen aq full dhe ai e tha të bukur fare, domethënë bo bos, po më duket tu vetja tha si ke tregu 5 majit. Sepse i kishim të gjitha, do më çdo gjë që mirë, po kjo gjë është e çdo javshme dhe çdo javë ka rekuzit të re. Dhe çuna të fakt lodhen dhe përpos kësaj, përveç pjesës të strukturës shfaqjes, duhet merren edhe me këtë pjesë dhe i takon të merren. Mirë, po unë i harroj, do thuash ti dalin prapë ke arresa. Si ke harruar vetëm një herë kufje, ti ke harruar dhe një herë tjetër dhe ke bër namin. Ja, e ndjekim, e ndjekim. Ana Mira. Ua, si jeni më? Çfarë bëhet Mira? Si kalove, mirë, na këtë 50.000 lekë që një këblica roba të ashtë se qenke, na një 50 që i këblica roba. Na dhe ta, na dhe ta 50 lekë që i këblikos, që këtë jetë farë, blikos! I këbli dhe kufje. Ua që ka të narë. E dëgjohë ka komplimentin o dhe sana. Të di qa fa i?
Ik dhe kufje o lop, ik dhe kufje o laps, apo ik dhe kufje o... Jo, a i tha, ik dhe kufje o lop, dhe aqë me i natë e thasë, përse ajo ishte kryesorja e numrit, problemi që ndronë këtu që unë, nuk e prisja që Salcano të më thoshtë atë fjallë ashtë bukur, a kumëton? Por dhe e prisja që do kisha diçka, mirë po Salcano ka një gjë shumë strikt në skenë, dhe është i vetmi partner të paktën, sigurisht dhe Ledjo, nuk e sepse me Ledjo në më, po Salcano ka një gjë, është i vetmi sy që mua në skenë, është i vetmi sy që mua më plëcon shumë. Më plëcon dhe mjep një siguri, mirë po kjo e bëm falj, aftësive të Salcanos. Por e me Ledjo si shkon, se Ledjo tha, ne shkojmë shumë mirë me njëri tjetëri, si grupë tha, si këshu. Me Ledjo shumë mirë, Ledjo ka një gjë që është strikt ke puna, është Ledjo është, Ledjo bën 7 milion prova, unë kam një gjë që nuk bëj prova, kam shumë qef që t'jem këshu, nuk e di, e kam vetë, ma nuk e di. Por e një zënë njërë këshu. Unë dy erë dua ta kalim materialin dhe pastaj në sken dua që t'jem. Jeni zonë njërë me Ledion, keni pas në i konflikt në njërë? Jo, 4 erë me grushta, 3 erë me shko bejsbolli dhe 2 erë për punën. Shiko, këto janë të vërteta, se nuk janë batuta, zhjem vërtet, po zhjem për të mirë në punës. Nëse semi të vërteta, 2 erë me grushta, pra... Dhe Ledion është i këti tibi. Kueke, skenar, e kem skenar, pse? Që kemë më buri, thëmë, që kemë më buri që buri? Që kemë më burë qëtë thohë, mbi dhe vetën, do të kalëm, ja, të shi dale. Dale, ku e ke? Orët që kemë do të kalëm, ku me u qëtë thohë, pse? Mirë po, sa të dëgjosh, pse të Ledjo së bëjnë 100 prova. Po, ose më mirë ziu, edhe... Ledjo, më vjen keqë, po, më duhet asë... Po, e ndjekim pak një numër të rezit për qefin tonë. Ik blikos, e që ke tjekë fare, blikos! Ik bli dhe kufje. Ua që ka të narë... Ikë fërë kofi, b***! Ikë e mërë! Ikë e kofi! Ku shka kufje? Ja ku e kam e kam këtu, më pudala! Pa njeri kufje! Po më duke të se mi vodhja i, është taj duhet unë e njo. Tani jemi me parodistin, ose konkretisht me Ilian, se parodisti e ka një emër, quhet Ilia. Ilia, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se të gjeta. Mirë se të gjeta. Atëre, parodia ishte e haruar. Ti e risole me një frym tjetër, me një stil tjetër, e bëre më moderne, më të përtypshme. Tani, të themi të drejtën, si fillim nuk ka qenë ideja e parodist që unë kam konkuruar në Portokalli. Se për çfarë erdhe? Kam bërë për personazhe të tjera. Erdhe për aktor? Për aktor, pa dyshim, por që doli parodia ka dalë mbas shumë stërmundime. Ose ndodhi të nëzorën kitarën para dhe u ispirove? Jo, më thënë, urdhroj, ke kitarën këtu. U, thash bejti shkarën. U kishe bërë më për para parodi? Kod për qef? Jo, jo. Asë njerë, vetëm këndoja? Dhe të them të drejtën, unë kam filluar të mësoj të këndoj më mirë këtu në Portokalli, se unë isha bërnu të fare. Ka një magjik e skenë, por... Po, pra, është e lezeshme. Dhe në bas disa përpjekjesh për personajet të ndryshme dhe të themi, dojlëm në konkluzionin bashkë me profesor Altinin, që të bëjmë një numër parodisë, e i thash në fund fare që kam edhe një... Kemi një ide tjetër, sikur të bëjmë një diçka me këngë, në një parodi me këngë, edhe dollëm të konkluzioni që të bënim diçka të lezeshme me kitarë. Shiko se sa e le duket aq edhe vështirë. Shumë e vështirë. Ti, ke bashkëpunëtor për tekstet? Po, kemi Benada Mullën, që na shkruan tekstet, ajo është tek shkruesja jonë, edhe jemi thjesht ekzekutusit në skenë. Ju përpiqeni gjithmonë të kapni tematika aktuale, apo tematika që ti shkojnë për 7 këngës që këndoni? Shiko, neve zgjedhim tematikën, pastaj zgjedhim këngën kush përshtatet me këtë tematikë, cila është pjesa për shumë, kush do përshtatet, po themi me temën e vjerave, kush do përshtatet me çdo lloj teme, për shumë, mundohemi t'i përshtasim muzikën më mbrapa. Si ka qenë eksperienca jote parë në skenë, kur ke dalë për ertë parë? Po, eksperienca ime parë në skenën e Portokallis ka qenë e mirë, letë themi. Si e mirë? Unë e di që ti e fikur. Jo, është e dyta jo që janë fikur. A, është e dyta? Eksperienca e dyta. A, për e parë do le mirë. Filova unë të marë më të pozicionin tim, sa filova më kujtua teksti i puntatës të parë. Dhe mi ku totalisht teksti, dhe kam bërë nga filimi dherë në fund, kam bërë gjdo gjë, gjdo fjalë që kam thënë, ka qenë freestyle nga anaime, nuk e di. Madi ka qenë një moment që shifja njërë nga publiku dhe qeshte.
pse qesh më vëllai, nuk ka gjë për të qeshur, nuk është teksti që duhet të them unë. Ta shikojmë çdo gjë. Ta shikojmë pak fikjen e parodistit. Ta shohim pak. Ja ndjek. Na nderuan me vizitë njerëzit e gruas dhe kur morën vesh dhe kur pan djalin tim 5 vjeç, ata i bën pyetjen më djallëzore që ekziston në planet. Kë do më shumë, mamin apo babin? Dhe ajo çfarë ndodhi ishte pak a shumë kjo. Na erdhe një është në shtëpi, në situata si vaki, djali shihte gjithturi, se na vunë në vështirësi. E djali shihte prav, por mua me i kuzari, se djali shikonte, dhe pyetjen ja bën, dhe djali tha, unë dua më shumë, mami. Atë dit, unë u tërbova, edhe djalin e pickova, mysafirët i përcola, në dhomën tjetur unë shkova, nuk e di pse u blokova, ndoshta nga që u poshtërova, se nga djali u blokova. Por gruan, unë afrova, ta bën bast, i thash, dhe jo prap më tha, a i do mami. Salsano, kam një lajmë të mirë, unë mblodhën të gjithë kolegët, edhe vendosën për ty, pas gjithë thyre viteve, që të të largojnë nga portokallia. Ashtu? Kështu më ka thë dhe Filipi për ty. Ashtu? Jo, jo, përveç sakave, ata zgjodhën që ti je personazhi i javës, edhe shpresoj dhe besoj që e meriton. Vërtet? Po, ja. Atë e çfarë do pini të gjithë? Hajde, ja e ndjekim. Një herë, sa të kisha puthur, a... Të lutem shumë të ashti, të lutem shumë. Ah, sigur të kisha njohur më parë, a... Gjo, se jemi një afër shpis, ashti të lutem duhet ikësh. Dakor, duhet ikësh, po të përstjel dërë këderë. Jo, se... A të të puth një herë, a... Po një qikë, të lutem, të lutem të ashti, në shonjë, të ku... Ha, sa e mirë që është... Një mbrëma shpirt, që po bën? Po bën një plan për çmontimin e azotiku në fjerë. Mi po mdali logarit mangu, duhet me djek për skrap në i gjotë tjetër. Ti nga ishe? Isha keprindrit. Keprindrit. Rrugës të kova Spiron. Spiron. Po, më solli me makinit ti të re. Oh. Qënë shtatë? Gjo këtu. Dash me qenë avantgard, që dhe i, qa do tjetë, nuk du t'ja di fare. More vesh, më të tërkomu këshu gjonash. Që në shtatë, që në orë shtatë? A, që në shtatë, asë të e që shtatë. Po mirë, e së të shpejte? Jo, jo, shpirt, jo. E po shqyqyr. Se ma la mua t'jepja. Ta la ty! Spiura pa ma la t'a ngasur makinën. E pikës. Gjo. O, Fredi, mos bëkshu. E ditë që ke, hajde shkojmë në shtratë. Nuk mundë në kam ponë, se shefësa kam për të bëhtu, gjithë të ponë. Po njësë është një vjetori, o Fredi. Shafo mi debile. Po ne kemi një vit e një muaj të fejuar bashkë, që një vjetor më thua. Po është një vjetori ku kemi bërë për herë të fundit dashuri, o Fredi. Nuk mundë në kam ponë, se shefësa punë kam. Qa në ke bërë në gjë për të ngrënë, sot? Jo, në hëngra me Spiron. E hëngra me Spiron? Pizën, hëngra drek me Spiron. Pica! Po! I fotot në i peshk për shplarje? Se fletë këshu për Spiron, Fred. A, levrek! Pa i ju shoku yt? Barbun! Pa i ka për shumë për familjen tonë? Merluc! Sa pa thua, Fredi? Në i njallë? E qa jetë e qeni? Gjo! A, e ke pa gjo ku e kam lënë atë kaçavidën që mla babi im trashgimi? O, atë e hodhi Spiro. E hodhi Spiro? Po pse e hodhi? Po, se në bdiu një matra pike dhe gjithë setin e trapanve. Jo këtu. Më bojnë e gjo për të hongës e po mikën petla. More vesh, more. Të të bëj një spageti me karkaleca? Spageti me karkaca? Apo një pene arrabjata? Pene arraca? Të bëj një rukula me parmigjan?
Rrugën e me parmi qa? Qa, thomi idiote, jenë të erzi apo jo? Unë me 800 lek vjetra po shty javën, ti më thomu salamra, spagetra, tartufra, shanë këto? Ku ti gjej lekët unë, ku ti gjej? Po më ka dhën Spiro mua? Ka dhën Spiro? Më ka dhën 500 euro! 500 euro? Po, më tha ti kesh për autobus. Për autobus? Po mirë, ti dha për pagujt biletën apo me ble gjitha autobusin? Ta shti Fredi, qërë do? Gjok tu. Pike zëz. Ti bje? Gjok tu, më bojnë e gjok për të hongër se po më hikën petla. Shko vetë në frigorifer dhe atë qëfar të duash. Gjok tu. Gjok tu. Ditë për jashtë. Që datë për jashtë? Ditë për jashtë. Po mërzën nga shpia? Karalo, dilë për jashtë. Unë karalo të kanë për jashtë? Hëndër për jashtë. Do të mbash shmënd. Prejdekto, prejdekto, mësi. Se për shaka. Se kam shumë punë, pra ne jemi stresuar. Gjo, ma zgjat që i ka të telefonin, këdo ma tjetër sa të marrë që i ka zotik unë talendere në hapë. Për sot, se do e shkojmë për shmëndim. Do telefonin ti? O. Na foli me këta. Qa është kjo? iPhone 5-a. iPhone 5-a? Kushtë ta da? Ma bjell Spiro. Spiro? Pikës e së ditë përjash, në këte, më shtu ka e të eme. Më shtu ka e të eme. E sjera dy që më zjenë nga shpia. Dime! Të karalo. Të dalë. Dil! Hona! Më në ratë, mos dëhy në familjen time, se po më prisë mua me Fredin, d'akord? Qërë Fred, ato t'jap një gjek. Nuk dua. Ato një gjoni. Jo. Po një gjin. Nuk meren me katundarun. Ato një pache këmbësh. Shumë mirë. Ku është lokali për pache? Ka i moteli atje në katret. Ke moteli në katret? Po. Ama Spira. Po. Jo, Fredi. Për qenë mali tjetrit, ha? Fredi. Jo. Fredi. E po s'ke për ta pasur kur. A ti, ta përqen anë ime! Fredi! E po mirë pra, asë unë asë tisë kemi për të pasur. O, se më prishtë! Më prishtë të silikonin! Silikonin! Ma kishte bërë Spiro! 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 Ore! Kush është kjo Spiro, ore? Kjo ishte Portokallia për sot! O, Dimon, qa do nga bojë kjo, dhëmë? Më duke se do nga që... Kur, më? Së sajke, sajke... Po, qëtë në gjepë të sajka? Agjensin për të martu kafsh nuk e komata koma. O, Dimon, qa jam, Dimon? Ti e polici më ka... Të përgjim kjo është ku... Po, që e dhëmë? Kam për Tony Gjohë dhe ke për ta Nightman. Qa halli ke? Unë duat të të qitë të qitë... Ku që a flokër si fitila furnele, për zodi, shi? Di për të gardu? Tu atë martohen! Me muë? Me të tomë! Mirë më në gjesë dashni! Të këtë në ajo, ara. Aha, njëri disko! Që njëre me katalog në banjo! Të du! Nuk quhet më katalog, po është fletore pundore! Unë jam muli... Qita... Ka fillu po flasë si ty! Si më shëmë shpi, thash grus, fshi i qik pikturën, ja thash si ty! Si, se fshi. Po, këshu i thashtë dhe së mboli dy javë. Po, të themi gjohë dhe ke për ta Nightman, kur ve mask nuk njifesh. Unë jam i martuar, more. Këm duke si pe... Po, no, dhe?
Edhe nga ana ime uroj ju të dytë të qinë. Asti s'ke të farë. Pa lek fare, keni ju? Pa lek, kemi ka... Kemi ka pa lek. Po doza kemi katalogu. Unë dava, e lash. Ajde, ku... Pa prejt, madha. Pse me ty t'ka zilë panqë? Bravo, pa që jam sëli. Jo, pa salomi. Pa jeti e psikopati javore, vlatë. Po, gje që të thot, ha? Jo. Gota, jeni të gjitha ku... Qa të dupe të nashe, nëjnë drona, Ljoni? Ha, kukla. Ha, me pusha treme. Kuzet quna si ka pedan, që kanë gjithë. Na qmejnë, madha, zdi t'bo me zemrë, madha.